kam bushur 87 vjet. Por ajo e mban mend çdo detaj sikur të kishte ndodhur dje. Djemt, burrin, nipat, fqinjet, armët, vrasësit, varret. Madje çdo rrugë në fytyrën e saj ka një histori të treshtë. Ajo është dëshmitare e datës 15 dhe 16 prill të vitit 1999 në fshatin e saj, Slavi të Lipjanit. Nëna Zep, si që dhe e quajnë, me gjithat dhimbjen e këta në forë sa herë që rëfen për të merin atyre ditve. Ishte viti 1999. Lufta kishte përfshirë thuajse të gjitha zonat e Kosovës. Armiku sërb nuk kursente asgjë dhe askënd. Qytetet shkatroheshin, fshatrat digjeshin. Çdo ditë vrasje, masakra e dobime. Edhe Slovia, fshati që gjendet vetëm pak kilometra nga Lipjani e që ishte kthyer në vend strehim, do të përballej me fatin e njëjtë. Atë here, që shakon, 30 vjet që ty kum pos familja jeme me fëmijë, e me qika, me reja, me djeme, me krejt 30 vjet që të nga konë. Rash 30 vjet mija mathën veshën, uajen kombe, ty qit me qiz me ratë. Edhe kush nuk e dhe një haber, diçka me thonë që qënu se nuk bon me ne e këto, heq kërkosh. Familia Gashi, vite me rallë kishte gëzuar raport të mirë me fqinjet sërb, por datën e 15 prillit, qinësia e tyre do të merrte fund. Banorët lokal sërb ishin armatosur, e një pjesë e tyre ishin uniformuar. Ata ishin kthyer në makt për bashkëvendësit e tyre, shqiptar. Megjithatë, deri një ditë para datës kritike, nuk ishte ndodhur asnjë kërcënim drejt për drejt. Më 14 prill, rreth orës 14, një autoblind ushtarake serbe hyri në fshat për të vëzhguar terrenin. Një inspektor i sigurimit shtetëror serb, bashkë me dy epror ushtarak, kishin ardhur për të paralajmëruar, dhe shqiptarët nuk ishin më vend këtu. Ende pak dhirë mëngjesi 15 prillit, në orën 5:30, Slovia u rrethua. Tanket ishin pozicionuar mbi fshat. Ndërkaq, paramilitarët ishin vendosur në shtëpitë e banorëve sërb dhe presnin zbatimin e urdhrave. Para sulmit, ka ora 11, është fjala për 15 prillin, ka ora 11 janë pa sërb lokal, duke i ngjyros dyrt e oborit të shtëpive të sërbëve, duke i vendosë kryqat me katër esat, atë fashenjën e famshme tyre, me qëllim që
ata që vinë prej Serbisë apo Bislarte, apo prej ka të qoftë, që nuk e njojnë terenin, me ditë që kjo është familje sërbe, edhe mos me prekë, kurse ata që nuk kanë atë shajen, vazhdoni dhe bërë që doni. Pëqinjet sërbë ishen bërë edhe më të rrezikshëm se sa ushtarët e paramilitarët e ardhur nga Serbia. Para aksioneve vrasëtare, maskoheshin, anë pse shqiptarët i njihnin shumë mirë nga zëri i trupi. Ai çetniku tha, edhe tha kapigjikja të shqiptarit, u këthyjen. Kur u këthyjen, i ronë kapigjikit edhe hinën mrena. Në bërhini mrena njo, shiritin e ka pas kuqë, fjati ka pas kuqë, edhe hajderi i zëgjë me dolë që shme përmen fjallën e tyne, brev kallët fjallë atyne edhe dilë një dullën e në veri për pora. Një herë këqyri të në zedë, në no, o në verë lovë jam a meri tha shtini tha, Moska t'i biri Damjonit, i biri atë një dzidza u konë, aj i biri slorë që t'i shtinin Moskat. Hajde dhe një tare janë dullën, dullën veri, dullë a meri, dullë djoli i Gjyllës Bekimi, për ma sarveni djoli e në veri, të aj dullë, morati që të mitë. Unë gjën djoli në Amerit në prajha një kishë pasit në të, gratjen i kanë qitë krejtë dullën sa pak, unë u ktheva, djoli në kishë pasë në dy, shkohë bunë, bre, thash, më su këqitë, thash të djelë të qitë në rënë dhe një, pa thash për më su këqitë. Së kom thamë në kushkej për të shpijës temë dhe progu temë. Tha se dalë, tha po ka pe djolin e hecë, mu mu ma boni, e ko pa unë djolin edhe dylla. Veçaj që të përpjet, a i së nalë ke hishë, po përpjet që të ke. Kur henën të rëndë të Slovijës, shkijët e tënë, krejtë ata i kom njëftë dhe i di edhe jenë cëfë, po thëjnë po përrejnë krejtë. Atë here, hajde tha, i momo, a ju deshti me qitë në djenë, ju tha se dhe një mrena. Hajde me dalë, o që u morati dullë, ka pushre borë më krye. Kështë pas lënë që atë dullë për para djenëve. Një dy s'ka bo, unë e më kom mrena në bërë, pushtë të konë që atë karshi tyne. Ja bonë me kryu se ajdejke, ajveç për pjetë qitke, ajte një këthu i ro. I ro, gërre. Morati më për pora, orët luë dhe aje, une që aty me gjithë një qikë që 50 që më ka dikë, aja së hjerë këpi meje, thmija dullin shkun. Situata përëndohi, rrugët umbyllën, fshati ishte rrethuar tashmë në të gjitha anët, krismat dhe granatimet nuk daleshin. Shumë civil shqiptarë u ekzekutuan në vend, të tjerë u maltretuan e më pas të qëlluan nga distanca. Është vra familja e Murat Gashit, 5 antarë, në mesin e kretë familjeve sërbe që ekzistor shpija e tyre, fqi ka post, gjithë, tri ondi ka post sërbë. Pa asni arsyi, pa asni pretest, veç që jeshtë shqiptarë. Ju kanë hi mrena, i kanë vëra, i kanë do moshkët për i grave, fmive, i kanë largu gratë e fmitë për i joborit, ata jenë ekzekutuat të pestit. Morati me dy djemë të Enveri dhe Omerin, Arbeni, djali i Enverit, dhe Bekimi, djali i Gjyllës apo vajzës e Murat Gashit i cili ka qenë nip në shtëpinë e këtyre. Është vra Fatushe Dubova vajzë 22 vjeçare, mas i kanë fillu gjujtit të krismat është dalë vajza që gjithë në fillin të fshatit atje shtëpia saj, me shqyqu shka pëndo dhe është vra nga snajperist prej Slarku. Është vra edhe një grua aty afrë, në fillim të shatit prap,
Hidajete Krasniqi, gru e moshune. Gafur Hyseni është vra tamër me dirigimin, në dirigimin e sërbëve lokal, vëtë të Slovijës. Kemi dëshmi për to që një maherët kushërej ti gjatë kalimit me automjet me traktor, e njën të i thonë, më fale që po shprejem sërbisht evo ga do lazi gafur, po vjen gafuri, që po vjen gafuri, si e kanë po kamionetën ti, e kanë njoftë, për ndryshe Gafur Hyseni ka qenë aktivist shumë vjeqar, dhe bashkarisht me neve kemi qenë në shërbim të UÇK-s në logistikë, po natyrisht civil. E kanë zbrit për i kamionetës, Gafuri është ekzekutu me një obor, aty me një herë, është kërku edhe djali ti Naimi, po fatmirësisht gratë e lagjës që kanë qenë atë kamionetë, kanë kamuflu, kanë mshef, dhe kanë shpëtu djali vetëm Naim Hyseni. Njësaj është vra Faik Krasniqi, është zbrit nga traktori me familjet, gjatë largimit për familje, është fut me një abartë të fqive aty dhe është ekzekutu. Është vra Florem Ibrahimi, i cili gjatë tentimit për me marrë gjësende në largim, është vra prej distance, mandej i janë vra Rifat dhe Milaim Gashi në anën tjetër të fshatit prej tankët me mitraleza apo sniper, të cilët gjatë përpjekjes për të larguar prej shtëpisë me gjithë familjen, apo komplet lagja, kanë gjuhë prej asoj pjesës për autoblindës dhe Milaimi e Rifati janë me të vrarë, kurse të plagosër kanë me të Salihu dhe një vajze Mosli Gashit. Jenë vra plesht e familje Sopa këtu afer që i kemi, 92 vjeqare Shehide Sopa, Qamile Sopa 75 vjeqare dhe Mehmet Sopa, dikon afer 80 vjeqare, bashkësa mund të mos jemi sakt me data të linjës. Jenë vra në shtëpite, në borët e tyre, shtëpite tyre, sepse nuk kanë pranun të largohen, kanë qëndrun shtëpijet e tyre, pisa tjetër familjës jenë largue, kurse këta kanë qëndru, mas dy dite jenë vra dhe në njërë mizore në basë gjurbe që kanë gjithë familja në përabara ta jenë vra në njërë shumë mizore, vetëm se janë shqiptarë dhe kanë qëndru dhe kanë najtë në shtëpijet e tyre. Vetëm se janë shqiptarë dhe kanë qëndru dhe kanë najtë në shtëpijet e tyre. Ashtë vra Adem Bityqi në fillim të fshatit, largim me sipër, veç 200 metra për shtëpisë, është vra dikon moshës 67-8 vjeqare. Mes plumbash, lotve e frikës, kleq, kra e fëmi, mundoheshin të gjenin një rrugë për të shpëtuar. Fejmi Smali jeton me pengun që atë ditë të kopshme nuk u gjen në fshat për të dalë në ndihmë familjes. Te në ora 13, ashtu kanë qëndru, nuk kanë dika e jamajnëve. Vendosi me ikë, pasi që veç forca sërbe hinë shpi më shpi edhe dhe i fillohen për mi largue prej për shtëpive. Periferohem një rëfim të gruës time, dylbe, se cila thot, për veç se a ktheva sofrën, kishëm pasolja ditë dhe i qita tanirat, i musha tanirat me pasullt, kemi ungjë me hongër, kemi në dëgju një zo, o, ikë një serë dhe në hinë në shkijet. I kishëmi tha disa torba, kështu të gatshme, se dishmi që na do të me ikë për shpis. Tha, imi qua, granitin, tha, djollin e vogel e kisha në djep, Valoni edhe Dorontina ishin edhe këta dvogën, njona, Tina i ka pos 3 vjetë, Valoni ka pos 2 vjetë e gjysë, 1 vjetë e gjysë realisht, graniti ka qenë 2-3 mujshë. Edhe thjeshtë, kur i ndalje, gruja ka arru djallin djepë. U dalë dhejtë e dyrtë,
E ka ku ku po djali ndjep edhe u kthy. Vazdojnë familja tjertë, Dylbja jetë mrapa dhe shkon për me marrë djalin. Merë djalin e zgjith shpet e kopë qështu edhe kur del ishe paramilitarët në shpijin, ofër shpijis të Mizis Hasan. I flasin që shka i thujnë, po kjo gjuhën sërbe se kanë të kuptu edhe kjo ik, po nuk arrit me math as këpucat, ka i dath. Realisht ashtu dath ka vazhduhe, dikun një 7-8 km ndoshta ka i s'ngomë dhe shku në Vërbic. Bashkë me fëmin tjerë dhe me një motër. Nisët pjesa tjetër e familjes, nana me vllahun të ndjerin edhe me familjen e Hakiu të ndjerin atë që veç ata jenë vra, kanë shku në luktën e Demës. Akte dhe kanë përfundu si shumica popullatës në atë kohë që kanë përfundu në luktën e Demës. Atë ditë u vra 23 civil. Të tjerë arritën të kalonin rrethimin duke u strehuar maleve, e një pjesë tjetër kalonin në fshatin Smallush. E popullatës e cila është kthye që ka marrë një herë drejtimin për Vërbis, është kthye dhonshëm prapë në fshat, në përqendrën e fshatit. Ku qëllimi i ushtrisë dhe paramilitarëve dhe policëve sërb ka qenë që të futen në filtr dhe të mirën, të vriten disa njerës si pas tyre ashtu që i kanë pasë synim. Dhe gjatë këti aksioni janë zirë nga veturat, nga traktorët dhe nga familjet, ndarë nga familjet edhe 6 ri. Jakob Kryziu, Ramadan Kryziu, Bajram Gashi, Agim Berisha, Elmi Berisha dhe Mejdi Pacoli, cilët jenë pohër nga qytetarët që i kanë në largime sipër, ku i kanë pështetë për një muris të një obori sërb dhe i kanë torturuar në mënyra të ndryshme dhe pastaj jenë gjetë të vrarë, të pushkatuar në rëz ose bri lumit që në shpije një rrugë që ne e quim atëherë për ka orat në Lejthia. Ndërsa patit të Atil, që qëndruan të fshehur në lugje, me shpresën që më e keqja kishte kaluar. Për 17 prej tyre, kjo ishte streha e fundit në vendin e quajtur, Lugu i Demës. Misionin për vrasjen dhe shfarosjen e shqiptarve, forcat sërbe e vazhduan edhe me 16 prell. Kjo pjesë e popullatës që ne kemi pas fatin më gjenë këto, në mëramja deti mi vendosë dhe bus finë e maleve rrëth, dikosh atje në atë pjesë, dikosh atë pjesë, dikosh atje, dikosh na familje tona kemi qenë këto, kush ka mujtë bus maleve, një jetë mali, të menu që ata e kryten punën me 15 prill, vrajten, djegën gjithë shka fshatin edhe këtu do të bojmë një jetë mali, spaku, traqme. Po fatkeqësia ndodhët njëhestrit me njëherë, ata nuk ishin ngobë me masakrën e 15 prillit. Dhe ikon ka ora 13, kemi fillu me ndëgju në krismat e para këtu, këtë pjesën e rrezës edhe në Pritkoveq. Kur i kemi pavesh, tonkën të kanë mërinë Pritkoveq, kanë fillu me gju edhe me rafalë edhe me djegë mali. Në djegë ke mali se ka qenë. Mali do shkë i thatë edhe fillu në mu djegë malet edhe rafalët mu afru atëherë. Atëherë ditëm që do të gjendemi edhe na, sigurisht pranë një rrëthimi dytë. Me një fjallë a ditë deri ka ora 1, aty shifet edhe pozita ku është serë, ka qenë serë për banim. Kemi fillu, ishme me tre mi gjallartë, faktisht tri familje. To ne, hajtë të bojmë ka një serë, aty edhe pesha edhe për një jetë mali. Ka ora 13 veç ka fillu më afru krismat, rafalët. Edhe kur jenë afru afer, i kumë thonë grave thmive, jenë kanë likon 27 persona që shenë kanë këtu. Nisë në shkojnë bënë bashkë të Lugu i Demës, e Lugu i Demës është kitë pjesën kënjena. Një pjesë madhe popullatës ka qenë atë livadhin e Lugu i Demës. Po kurse familje që shtu të plëtë rrëth malit, kanë qenë shkëpërndara. Po kur filloj më afanzia më afru,
fillum krejt, edhe këto familje tjera që kanë qenë në Buzmalit, edhe kanë qenë një pjesë atje te lugu i derit, i thojnë lugu i thive. Krejt erdhen edhe më bo bashkë, s'po ku me qenë tub, se u pa që i jem në rëthem. Edhe i ka njësta gratë mi janë, unë kom ne këtu me dy plesë, me babën, nanën edhe migjen. Kom fillu me punu aty, me bati shkani. Kër janë afru këtu afer, i kom njëra falët, aty kom kuptu tani masa nejsa atë moment, nuk e kom ditë. Kishin hasën në 5-4 qytetarë të Zhegovcit. Edhe i kanë da gratë e thminë për e tyne edhe i kanë ekzekutu aty. Tre bora dhe një thmi kastrioti ka qenë 16 vjeqarë veç. Ju kanë marë pare, pas i kanë plaçkit, gjitha i kanë bo edhe në fund, ja u kanë vërha dhe thminë e vetëm që kanë pasët. Edhe prej ati momenti janë afru, kur janë afru këto afer, i kisha prind, dy prind edhe migjen këto. Dvjetër ata ishin nuk mu ishin me jetë, asë më mu largu, thash, rëni ju këto se une po vazhdoj, po shkoj të lugu i demës, se thmija frigore, i kishmi thmijë në vogël atëherë, edhe të bohna bashkë me ta, s'po ku t'jam me ta. Edhe jam nisë në prej këtu ujtë rrëth Livadit këtu, ta mënë ku më rinë fund lugujt atje, edhe boba e ka po, po dhe une ku më atje u kona i Ramadan, se u pa që të të lumi. Për me snajper prej atje i t'ka gju edhe veç karon lumaj. Ku më hi pak, dy tre hopa më lugë demës avnija, u kona të i rujtë lopën, një avnisë o kushere, janë kona të afërmë. Aty ofër, veç kërë këmë po dhe ato urzu aty në fund Livadit. E pashtë që na jemi të rëthëkum një gjitha aspekt, dhe këmë hi, këmë shku në lëgë atje, më jëmë bo me masën. Edhe posa kanë orë aty, kanë fillu me pregadit atë skuadrën e ekzekutimit, ka qenë një ladë aty, një zëfer i gadimës, musafir ka qenë, deri aty, bërë në bërë rrugë e keqë, po në kiamet edhe loda dule aty. Edhe një traktar edhe i kanë vendosë, po shko me trelesë aty, automatik, skuadër, të gjithë përveç dëve kanë qenë me maska, dë kanë qenë pa maska, njëni ka posë shirit kush, njëni të bardë, ata edhe pa mbolisë heq kanë qenë ekzekutorët kryesorë, edhe kanë fillu prej asi gryke është Livadi naltë, tash është bomale, aty është ndru gjendja komplet. Veç ka bërtit një anë, heç një kapelat e bardha krejt në tokë. Mi hjek, mi gju. Krejt i hjekën për se ka pas shumë dë vjetër, o konë të më shumë. Njeni ka qenë minator, aty ofër bile koj shie, konë pas, ka pas gruën smutë dhe pej veshve ka qenë Iran. Aji nuk e ka ndëgju, shka për thataj. Nuk e ka hjek. Edhe veç kërë këmë po e ka në qëshka qenë me gruën, brehen, e ka korë automatik për jafërsisë, se do në gjaja se respektoj urdhën e tyne, janë në spacolin e ekzekutun në brehen të shoqës. Më të dashurit e ti po ekzekutuan mizoresht pikrisht në vendin ku i kishte lënë, kinëse më të sigurt. Migjen e gjeta aty e kum drejtu spedio në që nana ka himrena në sirë, se kum ditë, se unë e lash jashtë, tani ka zotë një kohë dhe i se e më konë atje e më këthi. Kur për veti unë, për gjoj boba veç i ka bo dy hapa, se boba ka qenë ma i fort, edhe ka dole aty bas një cungu edhe kish shpetu. Për thamë nana ku me jetë, nana tha valoj në ratë të konë në najla nuk. Shka jetë dhe thonë, kur vi shka me po. Të u kallë, shkon në djegë mas shumë se 70% të dhejtë. Edhe ku më hjekë shpejtë e shpejtë, ku marë. Qësh ku më ditë me tesha e ku më kopë edhe ku më hjekë jashtë edhe ku më nga poshtë në frokë që ku lumi atje. Enë, ku pasë flëtë, enë qësh i kemi marë për i shpisë, ku marë ujë e ku më fikë, me ujë e ku më fikë. Se ku po ma njerit, po djekë e si kur pisha, ishë interesantë. Shtirish me po bëllë, ama ma shtirë s'kesh. Po e kum fik me ujë edhe e kum largu edhe e kum palu këto. Imbjetuari kësaj tragedie, me zimban lotët saher kujton këtë ngjarje dhe të gjitha ta me të cilët ishte strehuar në lumë në demës. Aty ishin edhe dy të rinjët, Naser e Haki Ismaili, të cilët u porositën nga familjarët për të mbushur ujë në krua
e të cilin nuk do të apinin kur. Në thërësi të malit, ata o ekzekutuan mizoresh nga paramilitarit sërbë. E njën e pëtyne ka qenë Naim Jahiri, cili ka shpëtu gjallë, po fati ti ka qenën që një pas një periudhe kohore, ndoshta pas një 6-7 orë ka shku edhe i ka po në serin Akini ka gjithë vramë. Edhe thot që, Naimi thot që une, thot i kam njofë në serin vetëm bazë të dhe Akini bazë të teshave, të robave që cilë ti kam po. Në serin thot, një natë për pare e kam dhonë thot një jakën e teme ka veshë. Edhe këto që me vërdetu të pasaj edhe agarish një herë ma ka thonë, edhe më se këm dituru kur me thonë. Këm thonë më kur me se përmen këtë ma betë. Thëtë, asë gjë nuk ish me, thëtë, asë në kokë, asë në sy, asë nuk, nuk ish shansë me identifiku pi plumbave, cëllët i kanë qenë të godit. Kështë qenë i masakrum për i plumbave. Në mënë, gjithë pjesë të trupit që ka qenë në shkatrume të dyve, edhe të akisët në serit. Të farë mënyrë këshim shprej u rejtin matë madhe që e kanë dhej sërbë që e kanë dhej shqiptarve. E këto në të adinë edhe brezët të arshëm që sërbët realisht i kemi armik kur, armik nuk mund e mi pasë asë njerë. Në të përcilët se nuk du me hi ma në detaje, nuk du me hi ma në detaje se sësh për mu me hi, unë e po vlatë vetëm se familjarë. Edhe thjesht, Naimi thët, bësërisht, e kam po Naserin, të nesërmen, e kam po Naserin, thët këtu, thët dhët më shku, thët mi marë. Agarejgjë organizohet me dë kusherit vetë, me Jahirin edhe me Bastrin edhe me shku mi marë. Kur shkojnë, stejpet Agarejgjë, kur i shef, thët, që dë kokën, thët, po, thët, këta asë janë të mitë, asë njoni, asë është nuk është të Naserin, asë akia. Se i bëm pak si shokë, kësërejgjë, kur e shërë në të njërë. Fëmija, ma, se cili kemë fëmija dhe dim dhimbja fëmijës qka është. Thëtë, këfilla rejtë të që kjo jakënë, thëtë është e Naimi që e ka dhonë promë në serit. U këfilla, thë e nisi, ka rejtë, bolburë konë që e ka mojtë vetën gjithë, po realisht emosionet edhe s'ka mujtë me më mojtë vetën. Thëtë që po u në pja këshyri qërëpë, se thëtë Elmija e ka kërë. Jo. Thëtë... Për nëmën e lëmijet, thëtë, jë ka kefë, thëtë, dëserop të leshta. Thëtë, dhe në basë aty në mëjme ditë, që është ai. Edhe, ja do të këpusat i shë. Thëtë, po, kjo është. Lugu, që ishte shpresa e fundit e shpëtimit, ishte mbushur me kufoma. Vlok janë dralitën të gjithë emrat e masakrës së 16 prillit. Atë ditë kanë ra, Ramadan Sopa, 73 në kitë pjesën këtu të lumi. 50 metra ma largë avni Sopa, ku djali Agjestina, të rujtë baktin ka qenë atë në fund Lugut. Fund Lugut. Ashtë tash Migja, Balik Gërbeshi, Halime Gërbeshi, Nona, Shaib Gërbeshi, djali i Baliku, djali i Migjës, Faj Gërbeshi, djali i Migjës dhe Bejtosh Gërbeshi, djali i Agjës tjetër. Në onë 5 antarë familjes tonë janë të ekzekutun këtë masakër këtu, këto dy vena. Pastaj vjen Isak Bytyqi, ish policë, është nëzirë nga turma, edhe është ekzekutu nga ish kolegu i punës ti, sigurt, se ka thirë me pseudonimin, Dil, nga Reshti. Fatmir Bytyqi, Hasan Bytyqi, dy vllaznia, këta janë Heset Lekiqi, Zeqir Hetemi, këta janë vranë në Resht të u maltretu. Të të kotë, që kanë qenë të u maltretu, një nga një aty, kur ka nik Habibi dhe Luli prej, prej atë rështimit, këta janë ekzekutu për njëherë, kanë ra, janë korë nga Pushkomit Relizi. Heset Lekiqi ka qenë Musafer, rëndër i Slovis, edhe kjo është vranë njëjtën venat, njëjtën rështë.
dhe që rëtimi, janozi ma të regova, janoz pasoli minator, ish minator, kjo është vra vetëm se se ka hje kapelën e bardhë, havushja, nestrit ka vdje gruja, shoqe e ti, Raif Shala, musafir ka qenë nga Shushica, edhe kjo është ekzekutu, faktikisht, kur na kanë rështu në malë, edhe kur kanë fillu rafalët, janë zbraz neve, kjo i pari ka ra atë në rafalën e parë. Naser Ismaili edhe Haki Ismaili janë vra gjatë rëthimit në atë kodrë në altë atje, faktikisht në rëthim e sipër. Shtu që komplet të atë nestrit i kemi grumbullu edhe i kemi pru, i kemi varos këtu në këtë vend, ku kanë dëqëndru vetëm 30 dit. Pas 30 dit dhe fatkesisht, për të mshef krimet, ata kanë ardhë, kanë shvendosë edhe. Kanë përfundu në batajnicë, masa ne kemi mësu se atëherë nuk e kemi ditë me vite ku. Mizoria sërbe kishte kaluar zë kufi. Mbi të vrarët, ndodhi krimi i dytë. Më 24 prill 1999, me ekskavator, ishte varrosën të gjithë trupat, duke i ngarkuar në kamion, e një ditë më vonë, i nisën në drejtim të panjohur për t'i humbur të gjitha gjurmët. Por, shumë vite më vonë, eshtrat e tyre u gjetën në një varrezë masive në Batajnica afër Beogradit. Ne veç i varrosëm në atë kohë, ngushtë vitit 2005, mirë për periudha 99-2005 ka qenë bukur e vështirë, si të mos për familjarë, për babën tim, mua personalisht edhe vllahun tim Skënderin. Sepse, kemi hullumtu vetë disa vene ku u shafit këtë dheju, ne më ndërshmi që mujnë me konë që aty. Më kujtohet kur se arraj, ndoshta për Maraku të madhë se nuk gjinën ata dhe nuk janë prezent, se na dishmi që në vronë, po s'po ko ishtë atë mi pasë. Nëndër më shtimë më përësit këtë vlau, më theke, o vlau, që shpo flenë, ti nuk përdi ku jem, na, ty po të flehet. Hajde më filan në venin, më në shumë nëzitë. Të shkojshmi, ku shkojshmi, gjeshmi një vend si ma poshtë. E ma shmi kozmen, e prashqeqmi, sështë. Dy, tre herë kje ka ndodhë, njëherë të lumi ka poshtë, njëherë të gushterica atje, e kështu me rrë, do mund tri herë ka ndodhë që kje ka qenë vujtje njërë kontinuale që ne i kishmi, ju vetëm ne, po i kam pas gjithë 17 familjarë që t'i kishin të vrarë aty. Ndërsa mbetjet e fundit mortore u sollën më 5 prill të vitit 2018. Gjurmët e krimit kishin tentuar të zhdoknin edhe brenda në fshat. Trupat e 16 civilëve të vrarë i kishin varrosur në një varrezë masive në periferi të Slovisë, në vendin e quajtur Çuk. Megjithatë, një grua e fortë që nuk e njohu frikën, vendosi t'i kërkon të kufomat e më të dashurve të saj e t'i varras të menderime. Një natë, pas sulmi dhe djegjes e shtëpive në fshat, ajo bashkë me vajzën vendosi të kthehej në shtëpi nga smalusha ku ishte strehuar. Përpjet, malit projeve, ha, kur dëllan këdër u zret, shka me pok, ha, kire, shka me po qëtnik, shka me po loj bunf, me rahmet jetë s'ki shka thonë. Ka hmero, amero katunit, amero ane në rekes, breqin gjonja, breqin qanë, breqin hëngshin vjetë, Allah! Me se përvu, zhë t'i konin këtë jetë, shka t'i imi përvu. Dylla këtu nërë katun, kur dylla? Që Damjani i i Damjani djali, a qa ushi që i feshin. Aftë në atë në krapë është kanë punë të pështë, unë edhe të orë me kapacitë. Dhe që është të i dëshmu në sërbështë. Tha është mirë bre dhe gungën të një menaj në rrua se li mo që në mytë dhe gungën menaj. Edhe gungën dhe këni me fëllë dhe vërët për marruën dhe dhe për juve. Allah, thashtë, vërë për neve, mos kanë më marua për juve, beli Allah, po. Po të vroj, thashtë, vrojëm, që ku jëmë,
vrojëm, ta qitë më mbro, vrojëm. Atë here, kërmullë një rrugë me kopë një guri u shkejke. Hup, thash bre, hup, ecit e për shkoj. Hina aty, kur hina, ka përceva një rrugë, dhulla, kur hina, këtë abëllonta. Po këqyri krejna, shka me pas, zidit ma këshin prish, gjon këshin mus, krej, të dyjons këty këshin pas mshel dyrt. Unë edhe, vëjni shka në bërë shka, sa shëvejnë, bre, cilma, kush më ka rëzu zidin aty, tha une, për shka bre, sa se vjedh shin anena së bajshëm. I vëjni ti thash, ku i kam djem, tha krejt i kanë myta me se je dhe me krejt. Kujqun, tha nuk e dim, shëhiden qomen me hmitin, me emna, mi ka dhejky. Pa jo të rembër syri, indiqte këmba këmbës fshinët e saj sërb të armatosur, për të marrë vesh për fatin e familjarve të saj. Hajde që të ashti, nga, kitë mahol, natë mahol, kitë mahol, knej, edhe thmin të i vetë se kokit, kush me kalzu, s'kalzu që kuj kanë që, hiq, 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 hiq. A ju zdi, a ju zdi, a ju zdi, a ju zdi, a ju zdi. Te pësht, edhe dhe që i ka modhë më këthyë dhe ajo me 3100 metën. U që u gjithë nëtën kryet që të mojshna, në trozërën krevet. Shka me bu, në së kakë për shëvidaj i trifkët. Kanat në saka kryse kokët. Unë edhe huk, veç ato se ku paspo, tjerë shkijet krejt. Ho, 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 ty ngo, deshti mo ikë për shpije vide, thash aty nalë, o nalë. Shkazaj në për, tha u për dishka. Thash ti më më kalzu, kuj qunë, 14 dit a dit jenë bo. Kuj qunë, pa shpedi, thash, po që aje që shpedi. Në qukë, thaj kanë vërrës, krejt të shkajnë mytë, në katon, thaj krejt qukë, thaj në vërë, maksiv, thaj i kanë vërrës. Bag herin dyrt mija, fopi që aty nejke, me shku me i morë e me i quë, me i hupë gjurëmat. Unë edhe në ato, pej aty, veç kure kumë një një krizëm për mas me je, shkau kjo krizëm, kur këthejnë atë nej, i biri mitës, pe i punës automatin e drejt e shkot. Pse tha ti po kalzen? Tha ju i kini myt, ju i kini qit në qukën të vërësën, e që i e lekin vrojën, tha qit, se jetë që tu, tha mo, komë sërbit ta nuk shkyll, sa kini bo ju, tha s'ka bo kush asë në bëtë, tha se jove që të në slovi, po asë në bëzë ka bërë, se shakini bënë, sa ju me këshinjë, shkohë. Edhe te përështë në mirë, po qysh që aty ku kujtoj ka një herë, që shetë vetë me veti gjithë më hinë të truna në për trunë, nuk u ktheva në shpihiqë, po ku më qajnë në fundë katonit, o ko një cona dhe stevoni. Korosh atit e dyrë të tyne, që ushtria mjekra të i to, tërlifore, tërnagorë, kryt në qilë, ju bojnë hizmet, pinë, vërtosin, shkash marrën. O ca nëmë poshin, se këthe ishin kryt, mazala. O ste vanë, se këthe ishin kryt, zëtë me seba. Bre, thërë s'ko, për, nja po këqyre zgati kytë po këqyre. Ca ne, tha, një mëtër atje shqiptor, tha, ja po thyrë, tha, që atje po ju, tha, s'pë jep një përgjegje. Kërë që në dytë, erdhen. Erdhen atë, shkako, zëjnë e pëthash, pse bre po thoni shkako, aspedini shkako, po në aspedim kur gjënë ka hej kanë quë, po të me thonë. Thash, unë e pedi ku i kanë quë, po kush i qëj? Thashtë e qita është pedi. Na tha ju, kush që di? Mirë bë, kur u quaj, hop, hop, të rëgëri, erë. Atë,
kur erdhe shka ko kjo, ose unë edhe shë ku morë, për me këthu shkum ditë kur. Tha shko, a pishe që ta di shki që tu, këj shi. A kini pi tha kofën një herë, tha, me ta. O, jo kofën, tha shpo djepat, në për ora, kur jena dolë me punuë. Në këtë kënë djepi ynë, hjekë thmija ynë, qiti tyne. Me një djepi këna rritëmin. Me dorësma, me deka, me krejt brallohi këta i kallë, veç kur ka bosë. Sëdëm rëshef qëtë veç kur ka bosë. I kanë shkufjet për pjetë, ja kanë dritë kresë. Kuku, thë shafaski bojo, ja kanë mytë të djemë, burin, nipat. U prëshkohu. Tha mije, bëtha, po, ju me pi kofën pëshka, pëthët kje pëtë për zinë, tëna. Këshijës i bonë, shkaj bonë, të mytit, grinit edhe hizën të ashymi, këshijën duhet me mbrojtë. Jalla thashtë kanë mbrojtë dhe që ka të mungë, thashtë lëmë më kanë bojë dhe fonë. Thashtë edhe plus mi hopën. Tha po a pedin ku janë? A i Stevani tha pedin, thashtë pedi. Që shpedi, thashtë në qukë. Kushtë thashtë, tha vide. E eftë të pason, vida e koka tha se gurtë. Pasha që ditë se u ditë që të Ramazan. O, një dy s'ka bon, a i thash, po s'ka me bon, thash që kush me ndjerë, kush me mi pru, s'ka me bon, ta po këshyrin me i morë. Vagerit e dera, popi për rinderë, mija, s'ka me bon në që t'ashti. A i tha kalzëni. Thuj shko në shpe, ora dy bëhët, ku me thirë një pjanë, vjen miku, vinë punë tërtë, na kemi me t'i nxirë dhe me t'i prunë. Po ku, tha, a krejt ato t'ja, tha shata, ja vinë krejt, jas një hezdje, krejt duhet me lonë, ja krejt duhet me prunë, sa ta t'mit janë. Edhe aty shka me bëhë, o, kësë në gjinja, bjën dola, taje, këtaje, tri ka të port, e kanë morë, e kanë marru vërët, e kanë prunë, e të nesër t'i murë, ne i quë, ne i vërësën. Atëhere më go që të gjollë mërë dhe në shpe. Se jetë dikën, kështë se ro trupi t'y në venët vetë. Vetëm tani ndihej lehtësuar. Pavarësisht se tytat e armëve nga armiku e shoqëruan deri në ditën kur forcat e natës u futën në fshat. Valla, bila, pasha kitë Ramazan dhe djelë dhe mi qëtër s'kumbove që i kumëro për mi. E kumpusë, tenken. O, zëtë, thash, i lumi zëtë i këfshën foltina, ti që në kejera tisë. E në i qele kitudhë, poplit tënë, sëtë. Edhe shka u mytë këtë gjak, shka u shku bësh, thash nuk shkoj. Për vrasjet dhe dëbimet e popullatës civile shqiptare në fshatin Slovit e Lipjanit, deri më tani është dënuar me burgim prej 20 vjetve Goran Stanishiç, i cili, gjatë prillit të vitit 1999, ishte pjestari forcave policore sërbe. Ndërkasht të tjerë, të cilët vrane masakruan 45 civil të kësajane, endën të lirë. Është shumë e çuditshme se nuk lëvizin gjanët. Pak nuk është në regull me këta, sepse institucionet duhet i lëvizin këto punë, se ka mundësi dhe shihet njerëz të cilët kanë dosje ose dëshmi për x rastin e vrasjes, jenë pa shpesh edhe këtu nëpër Kosovë, që jetojnë nëpër fshatra tjera, dhe prapë kemi ofru të moni, një vesh me kapë për dore me honë që kjo është, po atë drejtë nuk e kemi, atë drejtë e ka në institucionet.